Nossa. Passei a semana. Ai, só para um. Coco. Queres nem com a igreja? E o bacu? Ardita? Ora, këta mirë janë. Më bëhet qefi që unë i shofë mirë, me ka njëri tjetërin. Bukri, kuj në mërë si bëhet qefi, ako më më kesh me të thonë, me të akuzua shtë. Më la e rëndë është të krekë, po. Po të në ti që kjo e ka bëhur, kjo e ka bëhur vetën, mas pari të unë, shtë total, e dyta, milion për që një më sigur që edhe hurë është të publiko. Hori bëmë, milion për qënë. Gjëmë ti mu. Plus asoj qëfar gjesti, e qëfar gjesti do e ko përfyti? Qikën? Që për atë zëtë lartë. Në qatë doj? Në qatë moment, atin që shë më rritë amara. Rritë u bësë aso shkurta, ale. Thash, ej, zëtë më se bë, Allah, me njerë më dëkë sikur me jabu dikush para një publikut malë shtu që para kamerave qikës të jamë. Zëtë Allah më sëmë pravë, zëtë më sëmë pravë. Masë pari asë kunur, asë kur gjithë, më jabu kështu, asë kunur, asë martes, asë kur gjithë kanë, e mja bëhë kështu qikës ta, unë e zdi që kështu bëhë. Unë e se di. Pseve që pëkëcen. Kjo është problemet mojë, kjo zëtë një. Më në dhe kjima heret, ja qita shtime. Thash unë, unë nuk ju nominoj, juve, i kam thënë, i thash para ditit. Më bëri pëse s'na nominon, apo se duk, apo do me bësë i angjel, dhe duke me sikur, apo duke e di që ne imi konkurent fort. Më bërë arditi mua. Apo po tutesh, më bërë fiksë, po tutesh, më bërë... Që më tutit, thashona? Që ka më tut? Si tutem njëri una? Që se publiku mu po dënë me më djerë këtë javlet në cjerin? Tutesh, ti tha me na nominu mu dhe shkurtes. Zotë ima, nuk tu ka marrë me vetën time. Unë nuk erda këtu, më përndes kam pas gjeste me iglin. Sen me iglin. Pse? Se s'kam dashu mu, se unë e di që publiku i do qiftet. Unë e di që publiku i ka qef dy njerës kër bashkojnë bashkë, shumë e thjesht është për të bashko bashkë. Shumë e thjesht. Unë do me luftu vetë. Shumë e thjesht. Më brandaj dhe iglit si jam afru. Te e për e thjesht. Po, unë i thash. Të lidhesh aty, nuk je pas i gjë, nuk je pas i gjë për vetën tatë, veç rrish të rrë që është. Për dalisesh një 2-3 erë në shpje dhe ka që. Jam qita aftyrën. Jam qita aftyrën, jam qita aftyrën. Po të si e zote me që i të fyrën tonë? Më interesan. Që zdi so, si e zote, thashtë, më nuk këmbi me një hiqë. Më nuk këtë shpi hiqë në bimenja. Më tu ka marrë vetë e vetë ka medalë. Gjitha kam thënë, gjitha kam e thënë. Baba a shqyqari, tha që, përshë në zdi për të hiqë? Për posë që jetë në Shkurdën, jetë në Gjermani, edhe je berber, që ka që? Te fëtiron, pja që e dikëna. Që te fëtiron tonë, më sëpore? Më Ish nuk bim me një, fare nuk bim me një për asë njënë. 5 cent. Asë nuk du me janë ditë. Shkoni pra? Së më interesën, për interesën të na i qikaj të dja, për nuk bim me një. Shkjerë për funja? Gjisë cili vetë në vetë rëgohë. Merë shpëzurën që ato që për gjisë cili. Merë shpëzurën. Unë jam rahat me vetën ti, me di që sënë ti që së kam bërë. Në me e korë qëtë s'kena nejtë Qa të gojlë me dinë më të ashkyqë ta? Ska gojlë, më blenë fja frajeri tjetër. Unë gjithë ti. Frajeri? Ta ungësha, frajeri, ta ungësha. Adel. Bënja frajeri të rëtë, rëtë.